Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në UTV News. Shpresoj të keni kaluar një fundjavë të këndshme. Unë jam Alen Xhelili, sonte të ftuar në studio kam zotin Roland Bejko, ekspert i politikave të Bashkimit Evropian. Faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni për herë të parë në këtë studio. Faleminderit për ftesën. Zoti Bejko, 20 shkurti është dita e rrëzimit të bustit të diktatorit. Me sa duket, Partia Demokratike ka vendosur të testojë zhgënjimin e qytetarëve nga mazhoranca e rilindjes në këtë ditë, duke paralajmëruar dhe protesta. Ishte më herët kreu i saj zoti Basha, tani më para pak çastesh, një status në rrjetin social Facebook, ish kryeministri Berisha thoshte protest, protest, protest. A janë pjekur kushtet për protest? Në fakt, përkujtimi 20 shkurtit është një event normal i Partisë Demokratike, sepse është lidhur historia e Partisë Demokratike dhe 20 shkurti. Si frymje përfaqëson, por edhe si mesaj që duhet për cilet në të ardhme, duke u nisur nga e sotme, do me thënë e qeverisi socialiste. Është, ndoshta, si shtoni ju, dhe një test i mirë për të parë në fakt, jo sasin e pjesmarrjes së qytetarëve, por për cilën e një mesajji të fort politik kundër të gjitha politikave që ndjek qeveria shqiptare, ku për herë të parë duhet thënë që në 23 vjet të pluralizmit politik është e para qeveri, e cila fiton me sasit madhe votash dhe për një kohë kajtë shkurtër ka një reagim negativ po kajtë madhe të qytetarëve ndaj saj. Nëse marim qeverin e 92-shit ka qenë qeveri e shpresës dhe ndryshimi u duk shumë shpejt, muajt e parë së në mosë qeverisjes ishin muaj optimizmi, po kështu qeveria e 97-s për vetë situatën e ngjarjeve, pa çka kontestimit në mënyrën se si erdhi qeveria socialiste në pushtet në atë kohë, por gjithsesi njerëzit shpresonin se do ndryshonte diçka dhe realisht shumë gjëra ndryshuan, nga shkatrimi, domethënë ndërtuan institucionet dhe mira po keq u dha një shpresë. Qeveria 2005 patjetër që edhe ajo u shoqërua me entuziazëm dhe me besim nga qytetarët dhe për çudi qeveria e sotme, qeveria socialiste, edhe pse u përcoll me entuziazëm nga qytetarët, përderisa mori në mënyrën e saj aq shumë vota, sot kemi një protest masive të qytetarëve dhe mbi të gjitha të rinisë. Dhe kemi një pakënaqësi masive do të jetë. Dhe kemi një pakënaqësi të madhe, flas për protestat që u bë për armët kimike, për pranimin e armëve kimike dhe një pakënaqësi totale të qytetarëve. Aq më tepër që shikojmë në mënyrë flagrante reagimet e qeverisë, ju është larguar gjitha premtimeve të saj, të cilat kanë qenë premtime të bujshme, të njoftuara nga ish-kryeministri zoti Berisha si të dështuara, sepse nëse do të ishin të tilla zoti Berisha mund ta ndihte një kurs për ta çuar edhe ai besimin e qytetarëve drejt këtyre të ashtuqyrave të premtime të bujshme të socialiste, por fakti që nga koha që është ndryruar qeverisja dhe deri sot kemi edhe 44.000 qytetarë të papunë, tregon që lista të papunëve po shtohet dita ditës dhe shpresa e qytetarëve po bie. Kemi një krizë ekonomike flagrante, e njoftuar madje edhe vetë nga kryeministri, është herë e parë që shoh që një kryeminist në këtë periudhë në vend të përcjellë optimizëm tek qytetarët, sapo mori detyrën e tij, përcolli pesimizëm, duke thënë që jemi një krizë të rëndë. Në miratimin e buxhetit, opozita fliste si qeveri dhe qeveria si opozitë. Absolutisht, dhe vazhdon, aq më të vazhdon ende qeveria e kryeministit të sillet sikur është në opozitë, të sillet sikur është në fushatë elektorale dhe të ta trajtojë veten në atë mënyrë sikur s'ka përgjegjësi, por përgjegjësinë duhet ta gjejë tek tjetër kund, pra tek opozita. Do të flasim për bilancin e 5 mujorit të qeverisjes, por gjithsesi, duke ju referuar sërish 20 shkurtit, është simbolika thoni ju që me të drejtë do t'i nxjerrë demokratët në shesh apo duke qenë se Partia Demokratike po kalon fazën e riorganizimit dhe të zgjedhjeve të strukturave, ka dhe një lloj shmangjeje të punës së brendshme për të justifikuar disi dhe për të kaluar në shesh dhe për të organizuar protestën e dytë thënë pas pretendimit se në Korçë vodh vota, pra protesta e votës Korçës. Unë nuk jam pjesë e strukturave të brendshme të Partisë Demokratike, por i ndjek nga afër zhvillimet brenda saj, se jam interesuar për të ndjekur nga afër për shkak të kontributeve, por mendoj që Partia Demokratike është gjaj e përfshirë në dinamikën e ndryshimeve të saj të ristrukturimit dhe të reformatimit. Ka gjetur zoti Basha rrugën dhe mënyrën e të bërit opozitë, e cila është njoftuar, do të jetë nëpërmjet dialogut politik të cilin ja kërkon mazhorancës dhe është dhe një detyrë e vendosur edhe nga Bashkimi Evropian, duke dhënë alternativa, duke bërë kontestimet dhe
Pse jo, duke shfrytzuar atë që quhet hapësira publike e debatit, sepse vetë demokracia politike është hapësirë, është në vetvete një hapësirë e debatit dhe e betejës verbale. Kështu që opozita do ta shfrytëzojë maksimalisht këtë gjë dhe është në këtë proces. Dhe manifestimi pikërisht është për të përcjellë këtë lloj mesazhi që do të jetë një opozitë që do të qëndrojë në të gjitha mënyrat dhe nuk do të jetë thjesht një opozitë verbale, por një opozitë që tek e fundit do ta çojë do ndjekë edhe modelin e protestave kur ajo do jetë e nevojshme. Kjo do bëhet për faktin se ka një frikë të madhe. E konstatuar kjo nga ndërkombëtarët, por edhe mesazhi që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është i tillë ku nga Jonathan Moore edhe John Kerry. Po, madje pritja në atë mënyrë presidentit të Republikës ishte një mesazh i fortë për të gjithë ata që duan ta lexojnë, sepse çfarë mesazhi? Po mesazhi është ky që tendenca që ka filluar së fundmi për pushtimin e dhe marrjen e gjithë institucioneve të cilat kryeministri nuk i konsideron të tij ose i konsideron të pavarura, Si që Shiku, Radio Televizioni Shqiptar, kemi prokurorin, gjukatat, KSHC-n dhe institucionet tjera. AMA, për shumë njërë to. Të gjitha këto janë mesazhet qarta që i vinë qeverisë për t'ju larguar dhe për të respektuar ndarjen e pushteteve, sepse vetëm kështu mund të instalohet shtetisë drejtës. Dhe këto mesazhe, natyrisht, dhe ambasadori amerikan sot i përcolli në takimin që bëri me një parti opozitare, ku tha që pushtetet duhet të jenë të ndara dhe opozita duhet të bëjë maksimumin për të luajtur rolin e saj si opozit me të gjitha format që ja përcakton demokracia. Po, megjithse ju keni drejt dhe nuk asgjë nuk po bën Partia Demokratike kundrejt formave që e lejon demokracia, por nëse kujtojmë 4 vite më herët, qeveria atëhershme akuzonte Partinë Socialiste pikërisht për këtë sjellje, pra për protestat, të cilat në atë kohë shkuan deri në bojkot parlamentit nga ana e Partisë Socialiste. Mos po ndiqet i njëjti kurs apo është herët flas? Kur abuzohet me protestën dhe shkelet qëllimi i tyre ose dëmtojnë interesa kombëtare, natyrisht që protesta është e keqe. Po kur protesta vjen si një mesazh qendrese dhe një mesazh reflektimi i opozitës, pasi edhe numrat në parlament nuk i ka të tillë që t'i lejojnë asaj të vendosi majorancën arbitrare në pozita të tilla që ajo të mos bëjë këto lloj shkeljesh ose mos sket këto lloj tendencash për përvetësim pushteti. Dhe është normal një jemi në demokraci normale këtu, pasi betejë për pushtet është betejë normale. Gjithë pushtetet duan që të marrin sa më shumë territore dhe në rastin konkret roli opozitës është ky që t'i mbrojë këto lloj pushtetesh që nuk i takojnë ekzekutivit, por ju takojnë pushteteve të tjera. Kështu që ju thatë që opozita nuk po e bën, po unë them që opozita e bën, sepse nuk është e lehtë të dalësh nga një situat humbjeje dhe të brenda një farë kohe të kaq të shkurtër. Madje krahasuar me vitin më të keq, me 97. Patjetër, është më rënd dhe them që të dalësh nga kjo situatë natyrisht nuk është e lehtë, ka dhe një efekt psikologjik, por ka dhe grupe interesash që edhe brenda opozitës është lufta për pushtet normal. Sure. Domethënë dhe në këtë lloj formash dikush do që të zhvillohet ky leadership, dikush tjetër ndoshta do të duronte që të dështonte sepse donte që të merrte drejtimin e opozitës. Por e vërteta është kjo që ose do ta marrë drejtimin e opozitës. E vërteta është që opozita ka gjetur rrugën e vet. Ju mendoni që ka ende sot unë mendoj që figura që normale do të jetë opozitës që duan të marrin kreun dhe drejtimin e opozitës. Absolutisht, pse jo? Domethënë kjo duhet të jetë dhe nëse s'është ky është lajmi keq. Lajmi keq, po. Por unë do të them këtë që opozita e ka përcaktuar qartë rolin e saj. Unë kam qenë nga skeptikët në fillim, por sot jam optimist kur e shoh që zoti Basha është i qartë në disa drejtime. Drejtimi parë është mënyrën. Po, për ristrukturimin e partisë, në mënyrën se si ka zgjedhur ta bëjë ristrukturimin e partisë, mua më duket i drejtë. Me përjashtim të vërejtjes që unë do të sugjeroja për shkak të përvojës që kam si drejtues i Partisë Demokratike, për një kohë gjatë në opozit, them që duhet bëhet me sistemin një anta nivel zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike edhe në nivel lokal. Vetëm ajo zgjidh problemet dhe e çon Partinë Demokratike në një parti të hapur, pjesëmarrëse dhe dinamike. Duke natyrisht stimuluar dhe procesin e karrierës brenda partisë. Momenti i dytë që zoti Basha më duket në rrugë të drejtë është rrugët institucionale që kanë ndjekur për të arritur qëllimin dhe për të ndalur pushtetin represiv. Tashmë të gjithë qytetarët janë për këtë shkak janë pak ngajur nga qeveria, për shkak të represionit dhe të asaj tendencës që ka qeveria për të komanduar qytetarin.
Tani, çdo dihet tani në shkencat politike, një qeveri që do të komandojë jetën e qytetarit në të gjitha aspektet, në të gjitha drejtimet është qeveri autoritariste, me tendenca totalitare. A do të nëse nuk lejo, nuk ose nëse pengohet kjo, natyrisht do të kemi një demokraci të garantuar. Rolin kryesor këtu e ka opozita politike, por edhe shoqëria civile dhe strukturat e tjera sociale. Por duke qenë se po të referohemi mesazhit që dha John Kerry ditët e fundit, në Shqipëri kemi për fatin e keq një shoqëri civile të politizuar, klienteliste dhe jo shumë të qartë në fushat e saj për të ndjekur dhe për të arritur objektivin. Kemi një strukturë sociale të korruptuar dhe këto janë elemente që dobësojnë demokracinë, ashtu siç kemi edhe një media klienteliste edhe kjo në varësi të pushteteve të ndryshme. Të gjitha këto e dobësojnë demokracinë dhe nuk e përmirësojnë atë. Kështu që roli i parë për fatin e mirë apo për fatin e keq i takon opozitës politike, por unë do të dëshiroja si një qytetar i mirë i këtij vendi që edhe faktorët e tjerë që ndihmojnë demokracinë të luajnë rolin e vet. Dhe mbi të gjitha ajo që në cilën është fokusuar zoti Basha, që është një element i tretë i qartësisë së tij, është gjykimi dhe dhënia alternativave ekonomike, sepse ne në Ballkan ose vetë në Shqipëri konsumojmë shumë politik për politik. Por ne flasim shumë pak për ekonominë, për atë e cila është kryefjala e gjitha debateve sociale dhe politike në vendet e perëndimore. Për shembull në Francë, Le Pouvoir d'Achat është tema kryesore e debatit, është raporti midis fitimit dhe konsumit. Çfarë ndodh? Në çfarë parametrash janë këta? Debatet për punën dhe papunësinë duhet të jenë debate që do të hapnin dhe do të mbyllin lajmet në Shqipëri. Është katastrofale të shikosh. Në Bashkuarët e Amerikës debatet mes kandidatëve për president, njëri prej tyre ndër tre debatet më kryesore është pikërisht për ekonominë e vendit. Dhe e fundit që do të thosha për opozitën është kjo që opozita është e qartë që temat dhe fushat e jetës në Shqipëri janë si në çdo vend tjetër janë të gjera, por ajo është fokusuar në tre prioritete dhe mendon që këto janë tre shtylla mbi të cilat do ndërtohet shoqëria moderne, shoqëria e nesërme. E para është ekonomia, i dyti është edukimi dhe e treta shëndetësia. Në dy të parat qeveria demokratike në dy mandate e saj ka investuar fuqishëm. Tek shëndetësia ka pasur një korrupsion të lartë, kjo është evidentuar. Dhe për nuk faktin, ka pasur shëndet. Sepse ka qenë një ministri që ja kanë besuar gjithmonë në aleatëve, apo jo vetëm për këtë arsye? Edhe për këtë arsye, por unë mendoj që nuk mund të jem tani këtu edhe të gjej fajtorin, sepse s'është detyra ime, por unë thjesht ju morë një argument të vërtetë. Si qytetar ne kemi të drejtë konstatimit. Ne nuk e bëjmë dot në gjykimin tuaj zoti Beko, meqense sa më herët keni qenë drejtues i Partisë Demokratike dhe i përfshirën strukturat e saj drejtuese. Ministrat, ish ministrat e Partisë Demokratike dhe zyrtarët lart të kësaj force politike duhet të jenë në skalionin e parë, të jenë ata të cilët do të drejtojnë edhe zgjedhjet e ardhshme. Tani kur le ta përfitojmë pak formacionin politik si një formacion ushtarak i cili niset në një betejë dhe betejën e humb. Në rastin konkret le të themi që betejë e humb nga këta general të cilët morën përsipër ta drejtonin këtë luftë. Në fakt u humb lufta, jo betejë. Në fakt u humb lufta. Por unë them që Partia Demokratike ka nevojë për të gjithë, por duke qarkulluar elitat e saj. Elitat e saj duhet të qarkullohen dhe mekanizmi për cilat i cili duhet të realizojë qarkullimin e elitave të saj duhet të jetë mekanizëm demokratik. Përndryshe do të futet në një kakofoni, në një luftë të brendshme dhe ne gati jemi, do me thëmë, që mlefet tona si Balkanës si jemi, do me thëmë, dhe mesdhetar të shprejmë në mënyrë agresive për të konsideruar luftën për pushtet si luftë bryllash. Në fakt është një keqë kuptimi madhë, sepse lufta për pushtet ka regullat e veta. Nuk mund të kthehet në një luftë bryllash dhe luftë klanesh, do me thëmë, kur dalë informacione primitive, luftojnë dhe një informacioni tjetër. Kështu që u mendoj që strategia e zotit Basha e deklaruar në një nga televizionet qendrore, ishte një strategji e përsosur, por a do të realizohet dot, kjo ngelet për të parë. Duke marrë parasysh që është një luftë pushtetesh, them që do të jetë e vështirë, por jo e pamundur. Sa thjesht do ta ketë zoti Basha me një formacion, sa thjesht do ta ketë mënyrën e të bërit opozit me një formacion tani më të zgjedhur nga ish kryeministri Berisha. Nëse flasim për aleatët, ishin ata që ranë dakord me zotin Berisha para zgjedhjeve. Nëse flasim për grupin parlamentar, është grup parlamentar i përzgjedhur nga zoti Berisha. Tani më zoti Basha është kryetari i partisë. A do ta ndikojë kjo opozitën dhe zotin Basha? Mendoj që ka të vështirë. Në këtë lloj situate në cilën ndodhet është e vështirë sepse ka një grup parlamentar për cilin populli ose qytetarët kanë votuar kundër.
Kam votuar kundër sepse shumica e ministrave ishin dhe kryetar të grupeve të punës në qarqjet në 12 qarqjet e vendit. Dhe këta e kanë qenë ministra për një kohë gjatë, për gati pjesa më e madhe e tyre për 8 vjet, kanë qenë dhe deputet një pjesë e mirë me provojë shumë të gjatë. Kanë krijuar besim, por kanë krijuar dhe mosbesim tek qytetarët dhe përpasoi morën dhe votat kundër. U mendoj që më shumë u votua kundër këtyre drejtuesve lokal kundër se sa vet kundër Berishës i cili ishte kryeministri i vendit pasi kishte një bilanç pothuajse pozitiv duke ju referuar te situatës në cilën gjendej vendi ose vet rajoni në krizën globale financiare ekonomike e tjera. Në këtë situatë them që u votua le të marr për shembull qarkun tim të Gjirokastrës në cilin e ndoqa ose dhe vet isha protagonist. Them që u votua kundër deputetëve të zonës. Tani le të dalim tek problemi, pse u arrit këtu? Për zgjedhja e zotit Berisha ishte guximshme, ishte personale dhe për këtë arsye mbajti dhe qëndrimin, le të themi fisnik, duke të dorëheqjes dhe ishte një akt realisht i vlerësuar, por them që nuk u shoqërua me të njëjtën tendencë edhe nga 12 kryetarët e grupeve të punës që drejtonin qarqjet. Jo vetëm aq, po mungon një analizë mirëfillt edhe sot që flasim. Ajo që mua më tremb është fakti që për kaq kohë sa kam filluar të interesohem për lëvizjet e brendshme të PD-s, kam konstatuar dy lloje rrymash brenda Partisë Demokratike. Është një krah i cili kërkon me çdo kusht ta mbajë Partinë Demokratike në pushtetin brenda Partisë Demokratike, kryetar lokal të frymëzuar nga deputetët në qendër. Kur them me çdo kusht, duke prishur çdo lloj rregulli, duke përdorur çdo lloj hileje, duke bërë maksimumi që ky pushtet mos largohet prej tyre, sepse të nxitur nga mënyra se si zgjidhen deputetët, mendojnë që do të jenë prapë në lista, në mos të parë të dytë apo të tretë, dhe sigurojnë në një mandat tjetër pas 4 vjetëve për shkak të sistemit elektoral dhe të mënyrës se si zgjidhen deputetët. Dhe rryma tjetër është ajo e demokratëve, të cilët kërkojnë që Partia Demokratike të riformatohet shpejt, të demokratizohet dhe të vijë shpejt në pushtet sepse si shtam është avantazhuar nga mosqeverisja dhe nga dështimet e pritshme të qeverisë socialiste. Pra, grupi parë kërkon që të vijë në pushtet në momentin që do të bjerë vet Partia Socialiste, por këta të jenë dhe ta kenë këta partinë dhe rryma e dytë, mos themi grupi, por rryma e dytë kërkon që Partia Demokratike të rigjenerohet, të vijë në pushtet nëpërmjet alternativës, të fitojë besimin e qytetarëve dhe të jetë ajo që do ta qeverisë. Cili prej këtyre dy grupeve mbështet zotin Basha? Nuk po them zoti Basha mbështet këta, po cili prej grupeve është më pranë zotit Basha? Po pranë zotit Basha dhe mendoj që është ai që është pranë filozofisë zotit Basha. Filozofia e zotit Basha është që Partia Demokratike të jetë një parti e hapur, një parti e cila të gjenerojë dhe të fitojë më miri dhe deri tani të paktën nuk kam dëgjuar të shprehet pro njërit ose tjetër kandidat lokal. Por udhëzimet që ju ka dhënë kryetarëve të grupeve të punës janë të qarta. Ju thotë që të sigurojnë rregullat e lojës, të barabartë për gjithë, të jenë të përfshirë të gjithë dhe vota e demokratëve e antarësisë të zgjedhë drejtuesin më të mirë lokal. Është shumë i rëndësishëm zgjedhja e drejtuesit lokal dhe ekipit të tij, sepse përveç opozitës qendrore kemi dhe opozitën lokale, në nivel lokal pasi kemi zgjedhje dhe arsye lokale. Dhe për këtë arsye ne duhet të kemi ekipe të cilat duhet të frymëzohen edhe me strategji nga qendra për shkak të mungesës së burimit të fantazis apo të le të themi të shpirtit opozitar në nivel lokal. Unë kam qenë kryetar lokal dhe në vitet vështira dhe di që kemi dhënë një kontribut modest në fitoren e përgjithshme edhe për shkak të reagimeve lokale. Natyrisht publiku gjykon politikën qendrore, por janë disa politika lokale të cilat duhen evidentuar, si për shembull debatet në Këshillin e Bashkive, kur një pjesë e mirë e të zgjedhur lokal janë socialist, duhet parë dhe me thënë se si bëhet opozitarizmi këtu, por edhe si qeveriset nga të zgjedhurit vendor të Partisë Demokratike. Dhe unë mendoj që Partia Demokratike dhe zoti Basha duhet ta shikojnë dhe këtë aspekt, të inspirojnë modele të mira qeverisje në nivel lokal, me qëllim që të zgjedhurit tan lokal të jenë të ndryshëm nga të zgjedhurit socialistë, të njallin besim tek elektorati për shkak të performancës dhe të shërbimeve të mira që mund t'i ofrojnë qytetarëve. Kjo duhet bërë që tani, sepse koha është shumë e shkurtër dhe zgjedhjet lokale, dhe nga ana tjetër duhet përgatitur që tani, duhet përgatitur kandidatët cilë do t'jenë për zgjedhjet lokale. Pra ndaj, procesi i brëndshëm i restrukturimit të Partisë Demokratike duhet të mbyllet shpejt, dhe duhet fillojt me njerë në të përgatitin për zgjedhjet lokale pa për betejën e arshme, e cila duhet fituar nga opozita e sotme, pra nga Partia Demokratike dhe aleatët e vetë. Sa thjesht do ta ketë?
Pa tjetër që e ka shumë të vështirë, e ka të vështirë sepse... Sot i flasim përveç bashkisë Tiranës, po thuaj se të gjitha bashkit kryesore të vendit drejtohen nga të përzgjedhur socialist. Po, e ka të vështirë në këtë sens, por e ka të lehtë për shkak të një zhvillimi që ne shpesh na kalon nga vëmendja që është teknologjia e re, komunikimi dhe informacionit, ku përveç opozitës, opozitarizmit që kryhet nga forcat politike ose nga ata që kanë për detyrë ta bëjnë opozitarizmin, nëse futemi në rrjetet sociale do të shikojmë që qytetarët janë shumë të kthjellët dhe janë në një stat tjetër gjykimi. Kështu që unë kam shumë besim aq më tepër që është brez i ri dhe mosha mesatare e popullsisë shqiptare është e re dhe unë them që qytetarët shqiptar janë ata të cilët bëjnë të japin sot notën dhe vlerësimin real, pra nuk mund të manipulohen më nëpërmjet sloganeve, fjalëve të bukura apo fasadës mediatike që përgatitin pushtetet ndryshme, domethënë për të megjithëse një shembull jo fort i ngjashëm, por rasti Cinque Stelle në Itali dhe i Pepe Grillos është një shembull që tregon se rrjetet sociale mund të bëjnë çuditëra dhe kjo është një temë, kjo është një temë tjetër. Jo, për rrjetet sociale keni drejt, por për arsyet pse lindin këto forca të tilla populiste ose të ekstremeve është një arsye tjetër. Se kisha për forca të kisha vetëm për rrjetet sociale. Ju bëtë shumë mirë që e prekët këtë gjithë, se doja duhet ta them këtë fakt. Mos të harrojmë një element negativ, do të thënë një element i rëndësishëm, i cili ndikon në uljen e përqindjes të dy forcave të mëdha tradicionale, janë dy elemente. Elementi i parë është që jetojmë një kohë, një shoqëri post-ideologjike, aq më tepër që jemi në kuadrin e Bashkimit Evropian dhe të integrimit në Bashkimin Evropian, ku ne na vijnë detyrat e shtëpisë të përcaktuara nga Bashkimi Evropian dhe këtu mbaron ideologjia, por kemi objektiva real të cilat duhet të realizohen dhe momenti i dytë është që kemi lindje të ekstremeve, zhvillim ose rritje të ekstremeve të majta dhe të djatha në perëndim të paktën, në Shqipëri ende jo, ose të forcave nacionaliste, për shkak të besimit që kanë humbur qytetarët tek dy partit tradicionale të djatha dhe të majta, të cilat janë të qendrës, për shkak të korrupsionit lartë që kanë këto forcat, cilat në kohën që qeverisin, por edhe për shkak të demagogjisë. Në momentin që japin premtime elektorale dhe nuk i mbajnë ato, por devijojnë prej tyre, siç ndodh për shembull në Francë me François Hollande, ku François Hollande, i cili erdhi në mënyrë të bujshme, le të themi, sepse u mund Sarkozy, dhe sot është ai i cili ka devijuar nga premtimet për shkak të mos pasjes mundësisë mbajtjes së premtimeve dhe na rikthehet në sondazhe përsëri Sarkozy me vlerësimin maksimal. Pse? Sepse Sarkozy në atë kohë mori përsipër thoshte të vërtetën para qytetarëve francez, duke marrë përsipër dhe koston. Domethënë që burronte nga e vërteta. Këtë rrugë zgjodhi dhe zoti Berisha, por unë nuk jam i sigurt të them që qytetarët shqiptar do kërkojnë kthimin e zotit Berisha. Unë vetë jam për qarkullimin e elitave dhe do të vendoj që dhe zoti Berisha e ka deklaruar që e stimulon dhe e frymëzon këtë që pas dorëgjes nga dhe largimit nga Partia Demokratike. Në fakt zoti Berisha ka deklaruar të kundër, domosdoshmërisht. Si, ka deklaruar se partinë i lash zotit Basha, por Berishën e mora me vete. Tjetër gjë ajo, unë them, do të thotë se nuk rikthehet më në kryet Partisë Demokratike, por partia është institucioni. Po, partia është institucioni dhe zoti Berisha e ka dorëzuar institucionin. Institucionin personal secili e ka me vete. Kështu që zoti Berisha ka drejtën të mbajë përsipër gjykimin që bën publiku në mënyrën se si ai bën politikën ose kryen aktin politik sot në parlament. Zoti Beko, me qënë se jemi tek ish kryeministri, Zoti Berisha, si pas gazetës Panorama, në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, Zoti Berisha akuzoi disa ish ministra temi për mos përfshirje në debatet e nxehta parlamentare. Po kalon ditë këqija Partia Demokratike? Për mua, më mirë që këta ish ministra nuk përfshirje në debatet parlamentare, disa prej tyre, pasi sepse do t'i bënin keq Partisë Demokratike në imazhinet. Ma dhe u mendoj që njëri e ka kuptuar, njëri prej tyre e kishë kuptuar këtë gjithë, sepse para disa ditë ishte në televizion qëndror, dhe nuk flishte si ish ministrë, por flishte si kur ishte një përfajsu si një organizatë qeveritare, sepse kur bëj pyetja për zhvillimin e turizmit, a i thoshte që po mund ishte bërë dhe kështu, ose duhet bërë kështu, por 9 vjetë të thuash që nuk ka një strategji për turizmin, kjo do të thotë që sikur s'ke qenë qeverisje, nërkoj që janë bërë disa strategji, për zhvillimin e turizmit dhe nëse ka një fushë në cilën duket edhe ndryshimi për shkak të operatorëve privat, por edhe për shkak të politikave liberale të qeverisë demokratike, është pikërisht turizmi, ku numri i turistëve është shtuar vit pas viti. Është tjetër gjë cilësia pastaj se si kryhet turizmi apo se si ti e kryen atë që quhet PR-in ndërkombëtar për turizmin. Por kështu që zoti unë mendoj që nuk ka ndonjë problem, mirë do ishte që disa prej ministrave, të cilët kanë integritet dhe kanë dëshmuar integritet në qeverisjen e tyre,
dhe janë taf profesionalisht, mirë do të ishte që ta shoqëronin Zotin Berisha në gjitha debatet që kryen në parlamentin shqiptar, por kështu duhet të ndërthurë kjo edhe me aktivizimin e deputetëve të rinj. Por duke qenë se unë personalisht nuk ndjek shumë debatin politik në parlament, për shkak edhe të fjalorit vulgar, do të thënë, sepse nuk guxoj që me atë lloj fjalori i mbir, do të thënë, të edukohet dhe të marr zot politikën në rastin konkret, nëse unë do të hyj në politik, të gjykoj negativisht dhe mua dhe të më thotë që çfarë po bësh. Kështu që mendoj që përtej batutave politika shqiptare ka nevojë për mesazhe, ka nevojë për strategji, ka nevojë për qëndrime dhe këto më mirë se sa në parlament nuk ka vend tjetër për të bërë. Domethënë ne jemi, në fakt jemi një shoqëri e batutave dhe jetojmë me batutën. Kjo ndoshta e frymëzuar dhe nga media, se media në vend të pasqyrojë debatin, thelbin, mesazhin, merret analizon batutën pafundësisht, domethënë derisa të dalë batuta e radhës. Kam përshtypjen se me batutat merren mediat kudo në botë, po. Po, merren me batutat, është e vërtet, por më shumë merren me batutën, ne kemi ndjekur këto gjëra, merren me batutën, por ajo që është e rëndësishme dhe që përbën thelbin analizës është mesazhi dhe qëndrimi. Sigurisht. Më shumë se sa batuta. Drejt. Meqense jemi në fund, jemi në ekstrem kohës, zoti Bejko, jeni ekspert i politikave të BE-s. Dështuam në marrjen e statusit të vendit kandidat për faktin se ato që thatë në kryetherës ju, pra Partia Socialiste, gjatë kohës kur diskutoi për marrjen e statusit, megjithëse ishte në pushtet, vijoi të sillej si opozit, çka dha mesazhe në Bruksel se Shqipëria dhe vetë qeveria ende nuk është gati, pra tre ligjet e miratuara në 30 maj ishte një fasad i cili, e cila u thye më pas marveshja edhe me statusin e nëmpunësit civil, apo nga krau tjetër kishte arsye tjera të artikuluara edhe vetë nga vetë qeveria për problemet të disa vendeve në bashkimin Europian deri tek ekstremistë që nuk e donin Shqipërinë në gjirin e BE-s. Shiko, në gjykimin që bën Bashkimi Evropian, institucionet e Bashkimit Evropian, në gjykimet që bëjnë për vendet cilat antarësojnë, janë rigorozisht të sakt dhe të prerë. Ata nuk dalin për te parametrave ose regullave që kanë vendosur për të gjykuar vendin përkatës, ose qeverit përkatëse. Në nivel ekspertash, ekspertët jo njerë, nuk falin, duhet të realizojnë gjitha objektivat dhe detyrat që ata të lënë, të cilat vinë dhe testojnë në mënyrë periodike. Në nivelin politik pasaj ka fleksibilitet dhe komisioni u shpreh prodhënjes së statusit të vendit kandidat të Shqipërisë, por duke qenë se u bën zgjedhje të reja dhe kemi një qeveri të re, natyrisht që kemi edhe një farë skepticizmi për të parë se si do të ecin, kjo që deri dje ishte opozitë dhe ishte e konstatuar si penguese dhe bllokuese, si do të eci sot që është në qeveri. Kështu që këto 6 muaj në fakt janë 6 muaj të vëzhgimit dhe 4 muaj kanë ngelur në fakt. Por ka disa sensor të ndjeshëm ku indikatorët e Brukselit nuk falin. Dhe një nga këto është reforma në administratën publike dhe vetë administrata publike. Arsye, do me thënë, indikatori dytë është rendi publik dhe siguria. Indikatori tretë është dialogu politik të cilin e theksuan fort edhe në rastin konkret kur u bë refuzimi dhe u vendosa fati i ri. Asnjëra nga këto qeveria shqiptare deri më sot nuk e ka realizuar. Reforma në administratën publike është një dizaster i vërtet. Më vjen keq, por në mjediset urbane të Tiranës ka filluar të qarkullojnë fjalë që jo vetëm që nuk respektohet meritokracia në rekrutimet e reja që bëjnë këta, pasi kanë larguar demokratët nga puna ose të gjithë ata që i konsiderojnë si qytetarë që nuk kanë as përkraje politike apo as një mik që t'i mbrojnë në administratë, por kanë filluar që edhe njerëzit vetë t'i kërkojnë pare për një vend pune. Pra, unë nuk kam një rast konkret të deklaroj, por e kam dëgjuar në mjedisin universitar ku unë jam. Dhe kjo është shumë e rëndë. Kjo do të thotë që korrupsioni, do të thënë, këtu është ngulur këmkryq dhe nuk ka zot që ta shkuli. E dyta është rendi publik. Jo më kotë qeveria, opozita ka kërkuar transparencë, sepse mungon transparenca në mënyrë të gjithanshme. Madje ka një thirrje nga të gjithë ministrat që të mos buroj informacioni. Dhe nëse ka ngelur dikush i cili nuk është i tyre në vendet ku ka informacion, ata e largojnë nga puna ose i bëjnë lëvizje paralele, sepse duan që mos dalë informacioni nga institucionet e tyre, ndërkohë që e kanë me ligj dhënien e informacionit dhe bërjen për çdo gjë të transparencës, siç e kërkoi dhe zoti Basha në fjalimin e sot. Dhe momenti i tretë është dialogu politik. Dialogu politik mungon tërësisht. Majoranca kërkon të imponohet dhe duke kujtuar gjithmonë atë 1 milion shpulla, domethënë që kanë ngrënë ish majorancë e djeshme,
Por kjo nuk e justifikon dhe do ta pengoj në marrjen e statusit. Personalisht Jo, lutem jam përgjigjeni shkurtimisht. Personalisht jam pesimist, jam skeptik se do ta marrim. Isha optimist në nëntor, bashkë me që në një emision tjetër diku në një televizion. Isha optimist, sot jam skeptik, duke u nisur nga rregulla strikte të forta që ka vendosur Bashkimi Evropian, sa do të lobohet dhe lobimin këta e bëjnë në mënyrë amatoreske dhe jo të mjaftueshme për marrjen e statusit. Kam përshtypjen se vetë qeverisë nuk i intereson marrja e statusit dhe kandidat, sepse ajo do të thotë më shumë rregulla, më shumë kontroll, më shumë shtet ligjor, më shumë dialog politik dhe më shumë detyrime në të gjitha aspektet e jetës, të cilat pothuajse për shoqërinë shqiptare janë të rënda edhe më të rënda janë për politikën shqiptare, për t'i zbatuar dhe për t'i definuar ato. Unë falenderoj për bashkëbisedimin e këndshëm, shpresoj të jemi sërish në studio. Faleminderit për ftesën edhe ju uroj suksese. Suksese dhe juve, isha me zotin Roland Bejko, ekspert i politikave të BE-s, përfundon këtu intervista e mbrëmjes. Mos harroni emisioni Fakt në orën 21, ku përballë gazetarit Çim Peka është i ftuar kreu i Partisë Drejtësinë dhe Grim dhe Unitet, zoti Shpëtim Idrizi. Bashkë do të rishihemi në orë 0, deri atëherë mirupafshim.